Mirë të dashur, si çdo të njëjtë, sidomos në pjesën e fundit të emisionit, i dedikojmë më tepër minuta shëndetit, shëndetit të njerëzit. E sot do të flasim pak më tepër rreth sëmundjeve të zemrës, do ta kemi pas pak në studio kardiologun, ku do të flasim pra për sëmundjet e zemrës, ato çka e shkaktojnë, këto simptoma që janë, edhe gjitha pyetjet që ju mund t'i parashtroni, do ta kemi këtu doktorin në studio. Ju mund të na dërgoni mesazh apo edhe të na thirrni, pas pak do ta postojmë edhe numrin në ekran, ndërsa në të njëjtën kohë me qënë se jemi tek shëndeti, do të ndalemi, do të shkojmë faktikisht në qendrën klinike universitare, në klinikën e biokimisë. Atje do të shohim edhe do të kuptojmë më tepër sepse janë të rëndësishme t'ju nënshtrohemi analizave hormonale edhe cilat janë më të kërkuara nga doktorët. Hormonët janë substancat të cilat ndihmojnë funksionimin e qelizave dhe organeve në mënyrë të duhur, e shpeshherë kur të njerëzit shfaqen probleme shëndetësore, shërbejnë si indikator se hormonët mund të mos jenë të balancuara. Por më të theksuara janë te gratë. Për të kuptuar gjendjen, doktorët rekomandojnë se duhet nënshtruar analizave të posaçme, e të cilat mund të kryen edhe në klinikën e biokimisë në qendrën klinike universitare. Me qënë se kjo klinik është e pajisur me aparaturat të ndryshme, aty mund të kryen një sër analizash. Pas konsultës me doktoreshën edhe udhëzimin që kemi marrë, jemi në vendin e duhur për me përfundu edhe procesin tjetër, pra analizat, e kemi këtu doktoreshën afër, edhe doktoresh, çka duhet të shonë? Këtu bëhet pranimi i pacientave ambulatorë, pasi e marrin udhëzimin të mjeku. Këtu mirët gjaku për analiza biokimike, pas shyra gjakut, për analizat e gjondrave tiroide, statusit hormonal, mirë bëtë marja gjakut. Unë tash jep gjak. Kjo mi 2 minuta nuk preferuat me nejtë, sepse bën presion vejnë edhe interferon analizat që bëhen këto. Këtu marim së pari analizat biokimike, mirën me këtë e provit. Unë së përshikaj, ma mirë, në gjithat nuk është të dhemshme, është vesh një theri e vogël. Numri i me radhi pacientit cilë është, mirëm edhe analizat e pasqyrës gjakut, se cila mirët në provetat posaqme. Marim edhe sedimentin e gjakot. Patë edhe përzimja e gjakot. Kryet e kem lidhësën. I këtë edhe gjilpona. E shtyp këto një që të ndale gjakot. E thjesht, procedurë e thjesht. Pastaj pjesa tjetër të rezultatët vazhdojnë nga kjo ana tjetër. Sektorët janë të ndamë, se cili e kryin punën e vetë, të të batë marja gjakot, ambulantorë, pastaj janë centrifugimi e kryin tjetër kosh, pastaj janë mirët marja serume, gjdo sektorë e kryin punën e vetë. Rezultatët kur mund të marën pastaj pacientët? Rezultatët mas 24 orëve. Telefonohon apo vinë zakonisht? Vinë ora 12, e kemi për orës 12 dhe në ora 1 gjysë bëtë dhonja rezultate, vinë qatë kohë dhe i marrin. Doktorisht, sa jam këtu ullë, se mduku duhet me qëndrua dhe pak, nga të regoni sa ka pacient gjatë ditës, qësh është fluksi i njerëzës? Gjatë ditës kemi pacient ambulantor ofër 100, gjdo ditë. Pasim dalë gjakun. Kërësësht vinë për këtu analizat, cilat janë analizat që i kërkuar më tepër? Më tepër analizat biokimike, pas shyra gjakut, kemi edhe analizat e gjondrave tiroide që kërkuan shumë. Pas marrjes së gjakut në ambulant, e proveta me gjak, vendoset centrifug, njërë që të ndahet serumi, për që të punon analizat biokimike dhe analizat cilat janë kërku.
preferuat 10 minuta, në 3.000 rotullime bëhet, kur të ndalë centrifuga, ndahet serumi dhe fillojnë procedurat tjera. Pra kanë kalu 10 minuta tash, edhe është gati pjesa tjetër, është bërë ndarja gjakut. Edhe hapim centrifugën, marim gjakun, ka pas numin 83 prem, Agnesa, bëhet ndarja e serumit këto. Vështë nga dalë, doktorisht, së ta shuaj me pamje? Numin 83, përputhet me 83 kapën, ku vendosat si cili e ka numrin e vetë. Bëhet ndarja e serumit, mirët. Se pjesa tjetër më e trashë e gjakut kanë vetë poshtë. Jetë poshtë, të ndohet vetëm serumi, me cilin punohen analizat edhe biokimike edhe analizat tjera. Kurse me këtë pjesën e gjakut që kanë vetë këto? Mbetë këto, nëse nevojitet për me përsëri diçka, e kemi gjakun. Ndego. Vazhdojmë pjesën tjetër ku kryen analizat biokimike. I kemi hormonet seksuale edhe hormonet e gjendrës tiroide. Kemi edhe beta HCG-n. E për tumor marker është ai aparati dytë jo të njëjtë, po i kemi të ndonë. Më thonë hormonet me një aparat, tumor marker me një aparat. Atër, kur vjen gjaku këtu, në këtë moment, çka bëhet? Maspori identifikohet. Një maspori e dim, do më thonë, cili pacient i kemi të shënune, cili pacient, për shembull, me numra, numër 37 prem, është ambulantor, emri mbi emri, edhe kemi shënu në cilat analiza kërkohen. Në këtë rast, Agnesa Vitia në kanë kërku statusin hormonal. Tash ne e verifikojmë mostrën, Agnesa Vitia ka numërin 83 prem, e shënujmë në ambulantën, edhe du më thonë e gjejmë vendin ku do të vendosen. Agnesën do të vendosim në pozitën 30. Shënojmë, do më thonë, 83 prim, Agnesa Vitia dhe ne i selektojmë cilat hormone duhet t'i jepën. Statusin hormonal e kemi testosteronin, prolaktina, hormoni luteinizus, folikulostimulus, estradioli dhe progesteroni. Këto, do më thonë, i ruajmë në të dhanunat edhe ruhen. Ndërko, aparatin e kemi të ndalur, ne do më përmi restartu, ja japim start edhe fillon e punën. Rëndësinë e rregullimit të hormonëve e pohon edhe vetë endokrinologja Rinata Farshiku Sejdiu. Hormoni luteinizues, stimulues, estradiol e shumë të tjerë janë vetëm disa prej vlerave që kërkojnë doktorët t'i dinë para se të vazhdojnë në terapinë e caktuar. Në organizmin tonë ndodhen shumë gjendra të cilat sekretojnë hormone. Shumica këtëre gjendrave, si që është gjendra tiroide, mande janë gjendrat seksuale, vezoret, testiset e këmeshkujt, gjendra ambiveshkore, dhe shumica, gjitha këto gjendra prodhojnë hormone, ndërsa funksioni i tyre kontrolohet prej një gjendre e cila ndodhet në tru dhe që quhet hipofiza. Rregullimet endokrinologjike janë të shumta dhe për të diagnostikuar ato, ne normal që i kërkojmë hormone. Tash, hormonet e hipofizës i kërkojmë varësisht, do me thonë, prej problemeve që i ka pacienti. Hormonet e hipofizës, hormonet që i prodhon hipofiza, janë hormonet si hormonet tirostimulus, mande është hormoni ACTH ose adrenokortikotrop, hormonet seksuale, LH-ja, FSH-ja, luteinizus, folikulostimulus, mande është ashtu dhe hormoni i rritjes. Gjitha këto hormone, mandej do me thoni, kontrollojnë punën ose funksionin e këtën e gjandrave tjera. E cila është analiza më e kërkuar nga specialistët? Ma të shpeshta të cilat i kërkojmë janë hormonet e gjandrës tiroide ndoshta, për arsye se janë ndoshta prej smundjeve ma të shpeshta që i hasim në punën tonë të përditshme.
janë hormonet pra është e soja e cila prodhohet prej hipofizës, edhe janë hormonet do me thonë triotironina dhe tiroksina të cilat prodhohen pra në gjendrën tiroide dhe që janë të trishi dhe të katërshi. Drejtori i klinikës Shëmsi Veseli tregon se shpesh kanë munguar reagensët, andaj kjo ka qenë arsyeja sepse shumë qytetarë është dashur të drejtoheshin laboratoreve privat. Pavarësisht kësaj, vetëm në vitin 2021 janë dhënë rezultatet e mbi 1.800.000 analizave. Tash më rënë a këti viti jemi rekord fakt që deri tash 1.800.000 analiza jenë bërë për vitin 2021, që do më thonë që është një numër jashtë zakonisht shumë i madhë dhe t'ju thamë të drejten, po bo fare subjektiv, unë me kolegët, me ekipin që jemi këtu mbrenda, deri tash do më thonë është shuma më madhe që për para kjo numër nuk është bërë në nivelin e tërë Kosovës, po flasë para 50 vjetë e di sakt në shërbimin spitalor klinik universitar, kretë Kosova i ka bërë dikon 1.500.000. Analizat hormonale në qendrën klinike universitare të Kosovës kushtojnë 10 euro, kurse për të njëjtat në laborator privat, çmimi mund të arrijë deri në 100 euro. E tashmë nga kjo material, do të qëndrojmë për sëri të shëndetit. Theksova dhe më herës do të flasim për sëmundjet e zemrës. E kemi në studio internistin kardiolog Edmond Halite. Kemi kënaqësin të bisedojmë to edhe të gjitha pyetjet, problemet me shëndetin edhe me zemrën që mund t'i keni. Mund t'i dërgoni si mesaj në Viber në numrin cilin e keni tashmë në ekran. E po ashtu edhe mund të na telefononi. Me gjithat, shpresojmë që do të kemi më tepër mesazhe, sepse është edhe më e lehtë këtu që ti marë më shpejt mesajët, se sa telefonatat. Me gjithat, mirë më ngjesi, mirë se na erdhe, doktor. Mirë më ngjesi, falim dhejt për ftesën, mirë së gjitha. Êshtë kënaqësi që ju kemi këto. Doktor, me qënë se jemi tek sëmundjet e zemrës, po ndalë me njëherë tek transplanti i parë i zemrës në botë, sa i përket zemrës të derit. Që marë një person zemrën e derit? Kjo ka qenë, kanë gjallur ndoshta dhe diskutime të tepërta, e fatkecësht ka hyrë edhe në diskutime fetare, pastaj qysh e shenio? Po, një lajmë i mirë, një lajmë shpretëzënës me ndojone, dhe më thonë në Shtetet e Bashkuara Amerikës, në institutet e mdha që janë edhe shpretëzënëse në zhvillimin e shkencës përgjithësi, kuptohet në fushën e kardiologjisë janë inovator, dhe si që e ndjekëm edhe gjithë në përmedia dhe një kronik, pak të nune kam ndjekë në lajmin që u dha nga BBC, pak ma e zgjeruar në Maryland, u transplantua për herë të parë me sukses, komplet, dhe më thonë, një transplant i ploti me një heterografti, themi, me një organ të marrën nga një gjallës jetër në këtë rast deri, pas disa ndërhyrjeve që kanë bërë genetike, se që është e vërteta, ka pas tendenca edhe më herët, sepse është vrej që kanë gja i shmëri genetike, edhe valvulat artificiale, biologike që përdore në zemrën njëriut kanë qenë prej derit, si duket përshkak në gjajshmërit genetike dhe mundësit më të vogël për ta flakat organ. Me gjitha të kur është fjalla për transplantin e një organit të tërë, jo një pjesë ti, duhet pas kujdes sepse organizmi nëse genetikisht nuk e pranon mas një kohë, kryon probleme, është ai reakcioni i flakjes ose i hedhjes transplantit. Dhe në këtë drejtim, shkencëtarët para prakisht e kanë përgadit atë, duke suprimuar ato gene të cilat kanë qenë përgjithse për flakjen më herët, ndërkohë që kanë inkorporu 6 gene tjera, të cilat e bëjnë organin më të ngjajshëm, organin e derit në këtë rast, me trupin e njeriut, përkatësisht personit recipient, marsit të organit. Herët është ndoshta për pare rezultatet afatgjate dhe sa do të aprovohet kjo më tutje, po është me gjitha të shprezdanse, sepse edhe në pikpamje teknike, edhe në pikpamje etike, edhe në pikpamje të legislacionit, në shumë vendën botë, ka vështirësi në lidhje me gjetjen e donorëve të përshtatshëm, në lidhje me listat e mëdha të pritjes raport me nevoja që ka njerëzit, dhe një procedurë e tillë më e thjeshtë, duke ndërhyrë edhe gjenetikisht, sigurisht që do ta bën këto më të përshtatshme për të zhëruar më pas edhe në vendet e tjera në botë. Përndryshe, në atë kronikën e BBC-s, kur u dha ky lajm, u tha që mbi 110.000 amerikanë janë në listë pritje për transplant, dhe gati 6-7.000 prej tyre vdesin brenda një viti, pse nuk arrin brenda kohës që të transplantohen.
dhe shpesher bëhet fjalë për mosha treja, sepse vetë natyra këtyre smundjeve terminale dhe personave që janë të përshtatshëm për të transplantu, janë shpesher mosha treja, dhe kjo është një lajmë i mirë, mendoj që është shpresëdhënës edhe për komunitetin kardiologjik edhe për njerëzit edhe për botën. Ju ja pak shpresë njerëzit që mund të ketë edhe diçka, sepse edhe vetë personi i cili vetëse i është nënshtruar këtij transplanti të zemrës, ka thënë që ka qenë mundësia e tij e fundit, o do të ishte vdekja ose kjo, me kështu që e provoj pse jo, edhe ngjalli pak shpresë ndoshta edhe tek doktorët. Për këtë po e quaj shtënë thujza si eksperiment, dështë edhe me qënë se ka qenë eksperienca e parë, anda i shpresë që të ketë shpresë edhe për të tjerët. Doktor, flasim pak për rolin e zemrës në organizëm, funksionin që e kryen edhe smundjet kryesisht që janë ma të shpeshta. Jo vetëm figurativisht, po edhe si organ, mund të themi lirisht, zemra është një nga organet qendrore të organizmit, organet vitale, kuptohet, është ajo pompa e cila fillon me lindjen dhe pushon me vdekjen, do me thonë në qovë se është organi i cili është i domosdoshëm për të siguruar mirëvajtjen e funksionit organizmit dhe mirëvajtjen edhe të organeve tjera. Dhe ndonë së është një organ muskuloz, në pikpamje anatomike nuk është atë shumë i komplikuar, si që janë disa organe tjera, me gjitha të, ka veqërit e ti, sepse përveç muskulaturës punuse, ose muskulit zemës, që ka për detyrë që të kontrahohet, pa u lodh dhe pa harru për të kontraktu asë njëherë, ka dhe sistemi përqus, dhe me thonë, ka aftësin që të vetë ngacmohet, vetë depolarizohet, pra zemrës nuk i duhet një ngacmimi jashtëm për ta filluar punën e saj, pra qelizat e zemrës, si do mos ato të sistemit konduktor, ose sistemit përqus zemrës, që nga lindja deri në vdekje, duhet që të vetë depolarizohen, vetë ngacmohen, që ta përqojnë impulsin nga një skaj i zemrës në skajnë tjetër dhe që është me rëndësishme e zemra të funksionoj në basë një parimi që në mjekësi e që uajmë sincicium, dhe më thonë ato që lizja janë aqë të lidhura ngushësisht, anatomikisht, histologikisht dhe funksionalisht njëra me tjetërën, sa që duhet me funksionu si një tërsi e vetme. Pra, brenda një thjeshtësie që ka kjo organ, me gjitha të e ka kompleksitetin e vetë. Ndërko që, kur flasim për smundjet e zemrës, do mos do janë smundjet e shekullit, mund të themi, të gjithë bota sot balafaqohet me një pandemi, sepse tashmë jemi shumë të dishëm të kjo fjala pandemi, po një pandemi në një rritje rapide të smundshmërisë dhe vdekshmërisë kardiovaskulare, ku bëjmë pjesë shumë faktorë, ndërta është edhe rritja e gjatësisë, sepse sigurisht kur njerëzit kanë jetuar më pak, kanë vdekur nga smundjet infektive, nga smundje tjera dhe nuk ka pas ndoshta kohë që të zhvillohet komplet ajo lakorja e jetës në cilën do të paraqiteshin edhe smundjet e tjera. Por, ajo që ka është qetësuese, smundjet kardiovaskulare, nuk është dhe më thonë spjegimi i vetë me rritja e gjatësisë, por smundjet kardiovaskulare kanë tendencë të rritjes edhe në moshat e mesme, madje edhe në moshat e reja. Si në vendet në zhvillim, ashtu edhe në vendet e zhvilluara. Kuptohet në vendet e zhvilluara, vitet e fundit ka një stagnim të rritjes kësaj, sepse ata kanë hartu politika, strategji, kanë sisteme shëndetësore shumë konsolidume, me cilat bëjnë depistimin, me kohë, diagnostikimin dhe mjekimin e tyre, ndërkohë që sot problematike më tepër janë smundjet kardiovaskulare, smundshmëria dhe vdekshmëria e tyre në vendet në zhvillim, ku bëjnë pjesë dhe ne. Doktor, sepse kanë ardhë mesazhe me njëherë, e po i marë, pastaj mund të kalohem edhe tek pyetjet tona. Mirë më ngjesi për doktorin edhe për juve, a mund të me ditë se sa ndikon stenta në jetë gjatësit të pacientët? Po, stenta është një mjet, një pajisje mekanike, me përmbajtje metalike, ndo njëherë dhe përmbajtje farmakologike, veshur dhe mila, që a disa lojë të tyre, e cila në mënyrë mekanike hapjen e në gjakut, e cila është zënë, zakonisht nga një plaka aterosklerotike, pra plakosja e enve gjakut, enve koronare në këtë rast, me kod, depozitimi i ndyrnave dhe substancave tjera, dëmtimi i shtresës brendshme të arterjes, ajo që quhet tunika intima, bën që ena gjakut me kod ngushtohet nga një mas nga brenda, dhe përveç mjekimit me barna, që është një mjekim që vazhdojnë më përdorë dhe është përdorë me vite, vitet e fundit është zhvillu mjekësia kardiovaskulare në drejtim që ena gjaku të hapet edhe mekanikisht, dhe kjo ka vlerën e vetë.
Sa ndikon një gjatësi, është një pyetje shumë e përgjithshme, shumë relative, sepse varet edhe nga faktorët e tjerë, por në qoftë se ena gjakut është hap me kohë, është hap në mënyrë korrekte, stenti është adekuat në vendin ku duhet dhe, dhe është i përmasave çfarë duhet, i shoqëruar nga një kujdes, pastaj nga ndryshimi i stilit të jetës dhe mjekimi adekuat me barna kontrollat e rregullta të mjekut, pacienti mundet me u rikthyer jetës vetë normale dhe mundet me pas një jetë komplet shëndetshme, shta që me mu konsideru afërsisht si një pas disa viteve, afërsisht si një person krejtësisht i shëndosh. Me gjitha të fatkecësht, jo gjithmonë është situata e tillë, sepse stenti nuk mundesh me zgjidhë të gjitha problemet e tjera, ndërko që ti mundesh me zgjidhë me stent një problem, nuk mundesh mos me mujtë me zgjidhë një problem tjetër, ose stenti mund tjetë vendosur me vones, atër kur muskuli i zemrës nuk ka marë, mjaftushën për një kocë aktu, sasine mjaftushën me të oksigeni dhe materjeve ushqyse dhe kapsu dëmtimet parikthyshme, pra përgjithsisht një pyetje shumë e përgjithshme, ku është vështirë të japim një përgjigje në drejtim, po në qoftë se stentimi është bërë me kohë, hapja e gjakut është bërë me kohë, pacienti është i kujdesshëm në masat që i rekomandon profesionisti, merr terapinë me rregull, në rastet më fatlume mundet me shku deri në një person me jetë gjatësi krejtësisht normale dhe me jetë komplet të shëndosh. Sepse po i lexoj disa për pyetje këto, e patëm një telefonat për atë arsye po them më tepër ndoshta të shkruani mesazhe për shkak që mos t'ju lëm as juve të presni dhe as ne mos ta ngutim doktorin këto për përgjigjet të cilat do t'i jap. Thot tjetri, përshëndetje, kam tensionin e ulës, shpesh herë më dhëm shumë koka, çka duhet me përdor? Nuk e di nëse edhe mund t'japim këtë përgjigje. Tash varet çfarë moshë është personi, varet çfarë mënyre të jetesës bën, varet nga shumë faktorë tjerë. Moshat e reja përgjithsisht kanë vlerat mesatare të tensionit tyre gjithmonë janë më të ulta dhe tensioni i ulët e moshat e reja nëse nuk shoqërohet me simptoma nuk konsiderohet as smundje. Do të thonë çdo fëmijë, çdo i ri, persona që janë pak më vital, që janë fizikisht aktiv dhe komplet të shëndosh mund të kenë vlerat mesatare të tensionit më të ulët, por në çfarë ajo shoqërohet me simptoma klinike, me maramendje, me kokdhimbje, ushtim kokë ose kokdhimbje, atëherë duhet me bë vizitën te mjeku dhe me konstatuar a është një hipotension, na e quajmë fiziologjik, konstitucional, quhet i tillë, kur s'ka simptoma, thjesht i ki vlerat e tensionit më të ulët, sepse është normale që enë të gjakut të moshat më të reja kanë elasticitet, dhe sidomos verës, ose kur nuk ushqemi mjaftueshëm, tensioni ka prirje me qenë më i ulët, ose kur jemi shtrir, domethënë ndryshojmë vlerat ditën, natën, aktivitet që cilë më shumë. Po, dhe me rritjen e moshës, enë të gjakut e humbin elasticitetin e tyre dhe pikrisht me rritjen e moshës, secili person ose shumica e personave në botë, sepse hipertensioni është mundje shumë e shpesh, në një pikë të jetës së tyre, tensioni do të vjen duke u rritë dhe në një moment caktum do të bëhen edhe hipertenziv. Prandaj, hipotensioni, nëse nuk shoqërohet me simptoma, nuk konsiderohet smundje, nëse organizmi është i shëndosh, por në qoftë se hipotensioni është pasoj e ndonjë smundje tjetër, për shambull nëse kemi temperaturë e the, gjendje gripoze, barkqitje të vjela, ose smundje të zemrës, kuptohet atër hipotensioni është kuadër të asaj dhe duhet më mjeku si regull smundja bazë. Po kaloj unë kështu me njerë të tjerat, sa shkakton të lashe në zemër kolesteroli i lartë? Po prisim. Nivellet e larta të kolesterolit në veçanti dhe yndyrnave në përgjithsi janë një problem i madhë me cilët balafaqohet mjekësia sot edhe nëse internist, kardiolog, por edhe profile tjera, mjeku familjar, endokrinologu e tjerë, sepse realisht rritja nivelit të yndyrnave në gjak bashkë me faktorët e tjerë, si hipertensioni, duhanpirja, mbipesha, jeta jo e shëndetshme, shumë faktorë tjerë, janë faktorë rreziku të cilët qojnë aty ku përmenda më heret të plakosja me yndyrë të enve të gjakut, kryesisht enve të zemrës, enve koronare, por edhe enve tjera, enve që qojnë gjak në tru, enve që qojnë gjak në periferi, dhe në qofse një pacient për një kohë gjatë ka vlerat larta të kolesterolit në gjak, sigurisht që është më i prirun për të zhvilluar në të ardhmen smundje të zemrës dhe smundje kardiovaskulare përgjithsisht. Prandaj një person i tillë nëse konstaton vlerat e rritura të kolesterolit, e sidomos kolesterolit me densitet të ulët, low density lipoprotein që është LDL, po edhe trigliceridëve, megjithatë, duhet patjetër të konsultoj profesionistin, duhet të vlerësohet në çfarë shkallë janë ato vlera të rritura, a shoqërohen edhe me faktorë tjetër rreziku, të hartohet një plan fillimisht i jetës së shëndetshme, dietës dhe aktivitetit fizik, dhe nëse këto janë të pamjaftueshme, atëherë duhet filluar edhe mjekimi me kohë i tij, sepse duket një problem i vogël, zakonisht i heshtur dhe asimptomatik, që është në termin e numrave, rezultateve laboratorike, po që në një të ardhme mundet më kthyesi një problem jashtëzakonisht.
zakonisht i madh për personat. Krejt në fund, doktor, po e them edhe njerë, po këthemi tek mënyra e të jetuarit shëndetshëm, mënyra e ushqimet. Edhe ne shikuesit dhe cedin që dje kemi bisedu për ushqimet, ndoshta nuk po themi t'i largojmë krejt ushqimet tradicionale, me gjithat ta zvoglojmë pak racionin edhe shpeshtimin e ngrënjes së tëre. Po vazhdoj tek pyetjet të tjera, për shëndetje doktorit, burri im ka pasur sulm në tru dhe pas 2 muajve ka pas operim në zemër dhe është bërë hapja komplet e gjoksit dhe kam bo pastrimin e zemrës, thonë prej yndyrave ka pështjelu zemrë sa është rizikuar dhe andodh të bëhet prap pacienti me terapi për momentin në shumir. Pacienti është me terapi për momentin në shumir, kërkoj falje se... Me këto dhana që po japën, do më thonë kuptohet që është një pacient i cili duhet ketë sigurisht aterosklerozë, do më thonë aterosklerozën, yndyrosjen e jenëve gjakut, të procesin që e përmendem, një proces degenerativ kronik e jenëve gjakut, i cili prek edhe jenë të trurit, si qëtasht edhe jenë të zemrës, dhe pacienti fatkesish këtë ras ka pas prekje në të dy këto nivellet të arterjeve, dhe ka pësu këto dy situata. Po kuptojmë që ka bo një ndërhyrje në zemër të hapur, që sigurisht ka vendosur grafte, ka janë marë arterjet shëndosha diku ose venat, të cilat kryojnë urzimin, nëse te i kalimin atyre ngushticave në zemër, operacioni po supozoj se bëhet fjalë për një bypass, sepse pak informata kena, nuk mundem edhe me spekulu ma tepër, po uroj që pacientit ketë shëndet mirë, sepse si duket, ka te i kalu dy situata mjaft të rënda, po në qovë se do të vazhdoj tutje tjetë në kshilat e mjekut, të merë terapin me regull, të ndryshoj stilin e jetës nëse ka hapsir, besoj që do të gëzoj shëndet në tardhmen. Shpresoj. Po ndalemi tek rajet e shpejta të zemrës. Për shëndetje kam një pyetje për mjekum, kam disa her jo shpesh të rara të zemrës, është te për e madhe, zgjatë për 3-4 minuta, për shumë lëvizjet madhe, ka më duke që gjokë se hava më shkanë. Qka kishë preferu mjeko? Doktor, nuk është vetëm kjo pytja e vetëme për rahje të zemrës, ka edhe shumë të tjera, të cilat i kanë dërgu edhe thonë se kanë rahje të shpejta të zemrës. Ta shi gjejtë. Sigurisht. Dikujt po i zgjat më tepër, e kanë theksu edhe minutazhën edhe dikujt në një kohë më të shkurtër. E marrë me mendë, do më thonë një ankesat shpeshta që ne i hasim praktikën klinike, ndjenja e rahjeve të shpejta, ndjenja e rahjeve të shregullta, shpesher ka edhe mosha të reja, ndo njerë brengosën edhe ma shumë si që duhet, po me gjithatë duhet marrë gjithmonë konsulta e mjekut, sepse ndjenjësia subjektive e rahjeve të shpejta në ka ndodhë gjithve. Se gjithë ne e dim që nëse vrapojme s'kemi shumë kondicion, në një moment nga duke se nga vje zemra të fyti duke ra, ose nëse friksohem e tjerë. Dhe me thonë një reakcion edhe fiziologike, ku në një moment, ku ne i sforcojme fizikisht ose emocionalisht, është adrenalina, jonë një sër hormonesh në organizem që mobilizohen. Kjo është ajo që është fiziologike. Me gjithatë, ndodhë që edhe në qëtësi të ndjejmë rahjen e shpejt, të kemi maramendi, ose në rasët me ekstreme epizodet humbjesve dijes, ose e kundër të rasjet nga dalshme, ose qregullta e tjere tjere. Në këto rase, pa tjetër që pacienti duhet të bëj viziten të mjeku specialist, të bëj minimalisht një EKG, e cilë është egzaminimi kryesor, ndonë se një egzaminim mjafti vjetër, por për qregullime të ritëm të mbetet me qenë egzaminimi bazik, më pas në qofse profesionisti rekomandot duhet të bërë edhe egzaminime tjera për të identifikuar në qofse në sfondin e kësaj ndjesie ka dhe qregullime organike të zemrë, muskuli zemrës, valvulat, funksioni dhe parametrat e tjerë, dhe atëherë kur është e nevojshme, sepse ndonjëherë me gjithë këto egzaminime nuk mund ta identifikojmë atë momentin që zgjat disa sekonda, pra pacienti në momentin kur ne konstatojmë mund të jetë kaq fare normal, por në një moment tjetër mund të ketë ato simptoma, atëherë vendoset një EKG afatgjate që ne e quajmë Holter ose vendosen ndonjëherë pajisje t'implantushme që quen loop recorder, cilat munden me incizu ritmin e zemrës për një periudhë më gjatë dhe identifikojnë nëse i përjashtojnë nëse ekzistojnë realisht probleme që lidhen me patologji, me çrregullime patologjike të ritmit, sepse e thash që është në fillim, çrregullimet e ritmit munden me qenë edhe fiziologjike, do më thonë mundet me pasë gjë njëri një gjatë jetës vetë, një një shpesherë në ndodhë që me pasë një një rajeve të shpejta. Po në qofë se kjo ndodhë qëtësin, qofë se kjo bëhet e bezdishme për pacientin, në qofë se shoqërohet me simptoma si që thash matronda, pa tjetër duhet të egzaminohet. Pastaj në këtë vazhdë, ndonjëherë duhet mundërlidhë edhe me specialistë të lamive tjera dhe jashtë zemrës, sepse ndodhë që çrregullimet e ritmit të zemrës ose të përqimit më shkaktua dhe nga smundje jashtë zemrës, për shembull është funksioni jo i mirë i gjandrës tiroide,
funksioni jo e çrregullimet e ndryshme të elektrolitëve, pra një mungesë kaliumit ose një rritje e kaliumit, e magneziumit, mbi pesha, mungesa e kondicionit fizik, problemet e ndryshme që mundën më egzistu të natyres neurologike, problemet gastrike, ndonjerë mundën me provoku çrregullime të ritmit. Po ashtu, çrregullime të ritmit dhe përqimit mundën me jepë edhe shumë barna që pacienti mundet me marë për qëllime të tjera, për shambull, sidomos barna që veproj në shëndetin mental, disa barna psikotrope mundën me pas efekte ansore, edhe në ritmin ose përqimin e zemrës, infekcionet e ndryshme virale përfshi edhe COVID-in dhe smundje tjera mundën mu reflektu edhe me çrregullime tila, po në shumicën e rasteve kur identifikohet një shkak tjetër, atër me eliminimin e shkakut, ky problem andej zhduket. Na i quajmë çrregullime sekondare, do të thonë të ritmi që shfaqen në teren një smundje tjetër. Po ndalem tek pyetje të tjera, thot përshëndetje për ju të dy, a është doktor diçka, a është rrezik diçka uji në zemër, edhe a largohet vetëm me barna? Edhe pyetja tjetër, edhe rraja pak më lart se ndërmjet dy gjyksave, a ka lidhje me zemër? Të dyja pyetjet është. Edhe persona ndukur që kanë probleme me lëkt, shpesh mund të jetë lukthe dhe sigurisht po. Është zemra. Patjetër në diagnozën diferenciale të smundjeve të zemrës futen shumë smundje tjera, por në mjekësi, domethënë edhe në parim pacienti kur paraqitet ne fillojmë me i përjashtu gjana që janë pak më urgjente në këtë rast dhe pastaj duhet mi hulumtu edhe probleme tjera. Është pak vështirë me këto pak informata që ja personi në fjalë me definua është diçka rrezika jo, sigurisht unë uzoj me konsultu me mjekun, sepse pyetja është shumë e përgjithësume, dhimbët kardiake ose me origjinë nga zemra kanë disa karakteristika të tyre, të cilat kërkojnë ndonjë bashkëbisedim të ngushtë me pacientin, një intervistim ose një anamnezë që e themi ne, dhe duhet me pa në kontekst edhe të ekzaminimit fizik edhe të analizave laboratorike të faktorëve të tjerë të rrezikut. Prandaj nuk muj me thonë me kompetencë këtë moment lidhur nëse është diçka e rrezikshme apo jo, po nëse është diçka që e bezdis pacientin, është diçka që e shqetëson dhe po përsëritet, patjetër duhet më lajmëru mjekut edhe më bëni një vizitë, minimalisht e mjeku familjar dhe më pas ai e referon nëse është e nevojshme dhe në sistem shëndetësor aty ku i takon me mu referu. Pyetje ka mjaft doktor, megjithatë nuk e di edhe sa kuna ka mbetur, por ndoshta mundemi edhe 2-3 pyetje shkurtimisht. Thotë përshëndetje, sa është tash e lejuar tensioni mbi moshën 50 vjeçare dhe sa duhet të jenë të rrahura të zemrës normale? Se dëshiron ta di pas moshës sa ndryshojnë edhe këto vjet. Jo. Ka paragjykime të shumë të cilët thash, kur është fjala për vlerat e larta tensionit, nuk ka kritere për tensionin e ulët, e thash që moshat e reja kanë tensionin më të ulët, moshat e larta tensioni shkon duke u rrit, po pavarësisht moshës, tensioni duhet me qenë nërë 130 vlera sistolike dhe nërë 85 vlera diastolike. Vlerat kufitare janë nërë pëj 131 dhe 139 për sistolikun dhe pëj 86 dhe 89. Këto quen vlera kufitare ose quet tension normali lartë ose ndë njërë quet prehipertension. Pra qësh këtë fazë personat fillojnë mu identifiku për prindirje për hipertension edhe duhet me fillu ndryshimin e stilit jetesis. Kalimi i vlerave 120 për sistolikun dhe 90 për diastolikun në gjdo mosh konsiderohet hipertension dhe është i papranushëm, duhet pa tjetër me luftu për me esjel vlera më të ulta. Ndërsa vlerat që quen optimale, dëshirume, janë 128 vjetë, kuptohet tensioni është një parametër dinamik, na po flasim për vlera afatgjate, brenda kufive fiziologjik, tensioni gjithherë do të leviz, nuk mundur me pas gjithmonë tensioni në një numër të caktun, është e pa mundur, sepse vetën ulemi dhe të ngrihemi ose të kur flejmë, kur zgjohemi, kur hajmë, para bukës, mbas bukës, vlerat lëvizjen, por lëvizjet duhen me qenë brenda kufive të lejun, kufive fiziologjik. Kurse për rrahjet e zemrës, të një prap duhet me pas parasysh edhe moshën, fëmijet, bebet e sa po lindura dhe fëmijet e vegjel i kanë numrin e rrahjeve në minutë më të larta, gratë shtatzane fiziologjikisht i kanë numrin e rrahjeve më të larta, por janë disa rrethana fiziologjike, po në çështë flasim për persona të rritur, jashtë këtyre rrethanave të shëndosh në gjendje qetësie, frekuenca e zemrës duhet me qenë prej 60 deri 80 është ideale, me gjithatë me kufi gjërë mund tjetë nga 55 deri 90 rrahje në minut, dhe nërë 55 në gjendje qëtësie mund të konsideruat bradikardi sinusale, mbi 90 në gjendje qëtësie mund të konsideruat rritje mi shpejtu, mbi 100 zakonisht quhet takikardi sinusale, po duhet mi përjashtu pra të gjitha rrethana tjera që thash në qofë se pacienti është në gjendje qëtësie, sepse në qofë se vrapojmë, qofë se jemi në një emision televiziv, ku njeri mund të ketë emocione ose ku do tjetër, atëherë sigurisht zemra mund të
ma shpejt. Emocionet të ti vërta, larkë të. Sigurisht. Doktor, kemi edhe një përshëndetje nga një pacient, ose ndërta ish pacienti juaje, Hysan Tashollë, thot përshëndetje për doktorin, është doktori më i mirë që ka Kosova. Fatmirësisht që kemi doktor të tillë edhe është. Faleminderit për mendimin, faleminderit kënaqësi, po është ndoshta relative, po e falenderoj shumë për opinionin e tij. Po, e marë krejt një të fundit, këtu e pash me përshëndetje për doktor Edin, jam me lupus diagnozën, një shpesh më ndodhë të rahurat si have-have, më pas të rahurat, edhe ka komplikime pacienti me lupus me zemër 37 vjeqare jam, sepse shpesh herë nuk është edhe shkrua shumirë. Pra, është 37 vjeqare dhe ka diagnozën lupus. Po, lupus e eritematoz sistemik, është mundje sistemike e indit lidhort, mundje me cilën merën kryesisht reumatolog dhe imunolog, me gjitha të në një fatë saktuar kësa i smundje, duhet mu marrë dhe specialistat e lëmijëve tjera, se smundja është e tilë që prejkë pothuajse se cilin organ, mes tyre mundet me prejkë edhe zemrën, lupusi, mundet me shkaktu probleme në perikard, mundet me shkaktu probleme në sistemin konduktor të zemrës, mundet me shkaktu probleme në valvulat e zemrës, një loj endokarditi që është karakteristik për këto smundje. Pacienti me lupus i diagnostikum, sigurisht që duhet me bo një konsult në zakonisht edhe reumatolog t'i referojnë që me bo kontrola sistematike ko në baskohët të specialistët e fushave ku mendohet se mund të preket një organit saktum. Shqy që mendoj se lupusi është një smundje që duhet mund jekë ko në baskohët dhe të kardiologu, me bo vizit, me bo EKG, me bo një ekokardiografi dhe me marë mendimin nëse smundja ka prek ose jo zemrën dhe enë të gjakut ose sistemin konduktor zemrë. Jo gjithmon e prek, po me gjitha të gjatë dekursit vetë, gjatë e të suris, kjo së mundje din me prek edhe zemrën, pra ndaj duhet me pa dhe me këndvështrim. Doktor, faleminderit shumë që keni gjithë kohën të vini në emisionin e mëngjesit edhe për gjitha këto përgjigje, ishte shumë kënaqësi për mua. Faleminderit juve për ftesën edhe për kontributin që jeni në informimin e drejtë pacientëve, sepse ka shumë nevojë për edukim shëndetësor dhe për promovimin e kujdesit shëndetësor, qoftë sistemin shëndetësor të mjekëve, po qoftë edhe në promovimin e mënyrës së shëndetshme të jetesës. Po. Shpresojmë që gjitha këto përgjigje të cilat shikuesit vetë se i kanë marrë, edhe kërkojmë të kenë shërbyer për të mirë dhe shpresoj që na falni për gjithë ata cilët nuk ua kemi lexuar pyetjet, me gjithatë kemi kanalin tonë zyrtar në YouTube, sot viz KTV, aty mund të bëni subscribe, mund të hyni ta dëgjoni bisedën nga fillimi deri në fund, sepse shpesh ka pyetje të ngjashme, edhe pak a shumë mund ta gjeni ndoshta edhe një këshill aty edhe përgjigjen e doktorit për gjitha ankesat që ju mund t'i keni. Megjithatë doktori theksoi se duhet të jetojmë shëndetshëm, duhet të largojmë stresin, një mënyrë e largimit të stresit mund të jetë edhe arti, vizatimi, muzika edhe gjithçka tjetër që na bën mirë, e me qënë se përmendëm artin, pëndohalimi tek materiale i cili po e përfundojnë faktikisht emisione me materiale në cilin e ka përgaditur Besjuana, e që na flet për një teknik të artit shumë të veçantë. Është artin mbi ujë, se qysh edhe se mund të bëhet kjo loj vizatimi, kjo pikture, mund të ndeshën për mes të materiale, e ne i bashkë do të akojemi nesër. Po e punon një art jo shumë të zakonshëm në Kosovë. Është kjo art i veçantë ebru, apo ndryshe siç njihet pikturimi mbi ujë, të cilin Shenaj Jusuf nga Prishtina është shumë e zonja për ta realizuar. Arti ebru, ne i thojmë, është valzimi i ngjyrave mbi ujë. Është një art tradicional turk, është një art shumë i vjetër, daton dikon prej shekullit 13, është për herë të parë në Turkistan, e masani ka arrit në Perandorinë Osmane, ku edhe ka përfitu atë zgjerimin më të madh. Kështu që kam bri deri në ditët tona. Artin që e punojmë këtu, e punojmë artin klasik, dhe me thonë që është punu në atë ku, punojmë njëjtën tash.
Arti ebru, piktura ma e vjetër që ekziston, dhe më thonë si piktur, që është me datë, është pri vitit 1447, cila gjendet në muzejnë Topkapı Sarayı në Istanbul. Dhe më thonë, prej aty mundemi me vrejtë sa është e vjetër. Edhe ka orë deri në ditët e sotme. Ishte gjithçka rastësore kur mësoi për këtë lloj arti, nga një vizitë që Shenaj bëri në Turqi dhe e kuptoi që pikturimi mbi ujë ishte një pasion i fshehtë i saj. Për këtë art pa ta ndëgju, po asnjëherë nuk e kisha pa si punohet edhe me çka punohet. Rastësisht në Istanbul e vizitova një pjesë te Sultan Ahmeti, është një pjesë ku artistat e mëdhej i kanë ato ateljet e veta, edhe i pash dy artist shumë të mëdhej të artit ebru tu punu edhe tu i mbajt kurset. Mora pjesë në si vizitor, veç si vizitor mora pjesë në një kurs t'il, edhe po asesi nuk po ata rast me ndje kursin. Kisha dëshirë, po a moj me bo, a nuk moj, asnjëherë nuk kisha provu. Masani, u kthym në Kosovë dhe ajo ëndër, ajo dëshirë mbetën në Stambol. Dhe unë mendova që kur asnjëherë s'ko me mujtë me mësu këtë artë. Edhe se që thash, në gjunë sembre, na u dha kjo rast. Ajo thot se nuk e kishte menduar asnjëherë se dikur do të bëhej profesioniste në këtë fushë. Interesimi, kur po hapën kurset, tash më basë qasaj po mundë me kuptu, interesimi me të vërtet është shumë i madhë, po sa që është të rritë, cilët po kanë dëshirë me e bo diçka të re, me ushtru një artë të ri, është interesim shumë i madhë. A është vështirë, nuk është vështirë, artin vetëm se duhet me dasht, është qka është një pojendë shumë e madhe, duhet me dasht shumë edhe duhet me pas durim shumë. Se është një art pakës ma i veçantë, është pakës ma i ndërlikum, dhe me thonë, lyp pak përkushtim ma tipër, kështu që nuk është vështirë, veç duhet me dasht. Arti ebru është më i popularizuar në Turqi, e madje atje njihen edhe artistë më dhenjë që e punojnë këtë lloj arti. Mirë po në Kosovë nuk gëzon popularitetin e njëjtë. Në Turqi është shumë i popularizuar. Në Turqi është thjesht është art i turk. Këtu në Kosovë, për herë të parë nga ka siel, në vitin 2013, për herë të parë nga ka siel Yunus Emre, Instituti Yunus Emre. Kështu që nga ma heret nuk kemi pa. Nuk e kemi pa këtë artë. Interesimi është i madhë, si kur që thash, pse nuk është qaq i hapun me të vërtit, po mundoheve me promovu sa ma të i për. Kështu që më mërë mendja që në vitet e ardhshme do të ketë edhe ma shumë artista, do të ketë edhe ma shumë të rinjë cilit këshim pas dëshirë me apliku këtë ardhë. E me qënë se populariteti i mungon, problem është edhe gjetja pajisjeve të cilat mundsojnë pikturimin mbi ujë. Materialet që përdore njënë gjitha naturale, në gjyrat i kemi prej dheut, përfitohen prej dheut, e kemi një materje cilën e përzim, dhe ajo e mundëson hapjën e njyrave. Ujin është uji thjesht, uji thjesht, po e kemi një material cilën e shtojmë në uj për me fitu densin e ujit. Me thonë për mësë me shku në gjyra në fund, se sa do këdo që fa në gjyre me qenë, është gjithmonë ma e rronë se uje. Tere përfitojmë densin, brushat cilat të përdorim, dhe me thonë punohet duke
stërpik. Duke stërpik në ujë, jo me vendosjen e brushës në ujë, për shembull, edhe brushat të cilat i përdorim janë fijet e brushës janë prej bishtit kalit, edhe dega është prej degës trëndafilit. Këto pse, për shkak se shumë gjatë rrinë në ujë, të langshme jo në ngjyrat, rrinë në ujë dhe dega e trëndafilit është e qëndrushme në ujë, edhe fijet e kalit, e bishtit kalit janë të forta dhe të qëndrushme në ujë. Pos brushave që i kemi, na i kemi edhe disa pajisje me cilat punojmë, dhe me thonë këto janë, na i thojmë biz, janë prej qelikut që nuk ndryshkën, janë të punu me apostafat për ebru, janë me masit ndryshme, me gjansit ndryshme. Me këto i formojmë format cilat dëshirojmë mbi ujë. Masni kemi krahnin, na i thojmë krahën këtyne, edhe këto janë me gjansit ndryshme, me modelet ndryshme, do me thonë, ka teknikat cilat përdoren. Pos pikturimit mbi ujë, shënaj zotësinë e saj për art, po e shprej edhe në për objekte të tjera. Në korat e lashta kam punu librin anën e mbrendshme, unë jam mundu me bo disa fletore, dhe me thonë këto e fletore, thjeshta, edhe me këto janë letrat e vizatume që ashtu të nëjë. Njëjtë, mas një kom vizatu, këto janë njëjtë edhe tabakat, që qështët. Kjo pjesë është me ebru, e këto është me ngjyrosjet të drunit, me teknikat të ngjyrosjet të drunit. Jam punu. Opa. Këto janë njëjtë për vendosjen e gotës, për fundi, që se si kjo. Më du me bo disa modele pak më ndryshe. I kom vizatu guacat, kom një projekt tash, du me promovu edhe këtë projekt me guaca. Këto janë që i kemi punu për libra, ndarëset e librave. Kjo është një kuti. Që edhe kjo është prapë njëjt e punume, një është një kuti, që në kemi ngjyros njëjt, me ebru. Që ne këtu kemi disa varse, cilat janë gjithashtu të ngjyrosne me këtë artë. Pos seneve të forta, si kur që po shihni, punohet ngjyrosen edhe materialet, po mas shumëti ngjyroset mëndafshi. Kjo është një shal prej mëndafshit, e cili është ngjyrosen, edhe punohet me disa teknikat veçanta, kështu që shali që ngjyroset nuk fshihet asnjëherë, edhe nëse lahet, edhe nëse pa marë parasysh, në këto ngjyra asë njëherë ma nuk fshien. Shënaj pjesën më të madhe të ditës, e kalon në këtë hapsir duke shprehur talentin e saj mbi ujë, por edhe në institutin Yunus Emre, duke trajnuar të rinjt si të pikturojnë, e që dëshira e saj është që ky lloj arti të zgjerohet edhe më tej dhe të vlerësohet ashtu si që meriton.